شروط الصلاة، ثم قال رحمه الله: شروطها قبلها. والمعنى أن الشروط kushtet e namazit. Autori thot, kushtet para namazit që nënkupton se kushtet janë para namazit, por duhet që këto kushte të jenë të pranishme edhe gjatë namazit. Pastaj thot, prej tyre koha. Autori nuk përmend këtu kushtet e përgjithshme, si islami, pra mund të jetë musliman, logjika dhe dallimi, sepse këto janë kushte në çdo adhurim përveç dallimit në haxh, sepse në haxh nuk është kusht dallimi. Gjithashtu, edhe në zekat nuk është kusht, pra zekati nxirret edhe për tëmetin, budallajin. Kështu që e filloi me kushtin e kohës, pra hyrja e kohës, sepse hyrja e kohës është nga kushtet më të rëndësishme. Koha është ajo kohë e kufizuar për kryerjen e adhurimit. Në të, duhet të dim se janë 5 kohë për ata që nuk i bashkon namazet, ndërsa për ato që i bashkon namazet janë 3 kohë. Ky kusht, koha, ka argument nga Kurani dhe Suneti, edhe ixhma, mendim unifikues i dietarëve. Nga Kurani Allahu i madhëruar thot: Qala Allahu Ta'ala inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Wa qala Allahu 'azza wa jalla: Aqim as-salata li duluki ash-shamsi ila ghasaqi al-layl wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Falja e namazit në kohë të caktuara është detyrim për besimtarët. En-Nisa 103. Gjithashtu thot: Fale namazin kur dielli zbret nga zeniti e deri në errësirën e natës dhe bëje lutjen, namazin e agimit. Vërtet, falja e mëngjesit është e dëshmuar. El-Isra 78. Argumente nga suneti mund të përmendim se i dërguari Allahut a.s. ka thënë: Koha e namazit të drekës është atë herë kur dielli e kalon pikën kulmore dhe hija e njeriut është sa gjatësia e trupit të ti. Kjo kohë zgjat deri në hyrjen e namazit të pasdites, ikindis. Nëse koha e namazit të pasdites është deri atë herë kur dielli fillon të zverdhet në prag të perëndimit të tij. Koha e namazit të akshamit është për aq kohë sa zgjat muzgu. Nga ixhma i dietarëve është se hyrja e kohës është kusht dhe se namazi para kohë nuk është i sakt. Edhe nëse e fal namazin para kohë qëllimisht, namazi i tij nuk është i sakt, dhe se ai është mëkatar. Dhe nëse ai e ka kryer pa dije, pra pa e ditur hyrjen e kohës, ose me harres, duhet ta përsërisë atë dhe nuk është mëkatar, por mjaftohet vetëm me përsëritjen e namazit, dhe namazi i falur jashtë kohe kthehet në namaz vullnetar. Nëse e fal namazin pas kohe, a është i sakt? Nëse njeriu ka arsye të pranueshme, namazi i tij është i sakt. Argument për këtë çështje na vjen kur pejgamberi alayhis salam tha: Kush flen ndaj një namazi ose harron atë, le të falet kur të zgjohet dhe nuk ka mëkat për të. Pastaj lexoj fjalën e Allahut në Kur'an, në surën Taha, ajeti 14. Tala qawluhu ta'ala wa aqimis salata li dhikri. Mua më adhuro dhe fal namazin për të më kujtuar mua. E nëse nuk ka arsye, pjesa më e madhe e dietarëve thonë se namazi është i sakt me gjunahun që merr për vonesën. Dhe sakta për këtë është se namazi nuk është i sakt edhe në qoftë se falet 1000 herë. Argument për këtë është fjala e profetit alayhis salam: Kush vepron një punë që ne nuk e kemi vepruar është e refuzuar, pra e papranueshme. Nuk ka qenë as profeti, paqja qoftë mbi të, dhe as shokët e tij, sahabët, që ta falnin namazin pasi kishte dalë koha e tij vetëm me arsye.